Një situatë e pazakonte shqetësuese po ndodh në Vlorë. Drejtori i Inspektoratit të Mbrojtjes së Territorit në Bashkinë e Vlorës, Dorian Kalemaj, ka paditur në gjykatë Inspektoratin Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit, ndërkohë që vazhdon të ushtrojë funksionin e tij drejtues. Bëhet fjalë për një proces gjyqësor në gjykatën administrative të shkallës së parë Lushnjë, ku IKMT është pala e paditur dhe avokatura e shtetit palë e tretë. Në një set funksional, një konflikt i tillë mes nivelit vendor dhe atij kombëtar do të shoqërohej me transparencë dhe sqarime publike. Në realitet, institucionet kanë zgjedhur heshtjen. Më 3 janar 2026, Blu Televizion i kërkoi zyrtarisht IKMT-s informacion mbi arsyet e padis, a lidhet ajo me urdhrat pa zbatuar, masa disiplinore apo përplasje kompetencash. Përgjigjja e dhënë më 6 janar ishte formale, por shmangse. Për shkak të procesit gjyqësor në zhvillim, nuk jepen detaje të mëtejshme. Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit konfirmon ekzistencën e çështjes, por refuzon të flasë për inspektime, auditime apo masa administrative, duke i cilësuar si informacion të brendshëm institucional. Ndërkohë theksoi se drejtori i Inspektoratit të Mbrojtjes së Territorit Vlorë vijon normalisht ushtrimin e detyrës. Kjo ngre një pyetje thelbësore. Kush kontrollon kë, kur një drejtues vendor padit institucionin kombëtar mbikëqyrës? Mbrojtja e territorit përfshin interesa të mëdha ndërtimi dhe zhvillimi urban, ndaj çdo konflikt institucional në këtë hallk është me interes publik. Në mungesë të transparencës, heshtja institucionale bëhet më e zhurmshme se çdo deklaratë. Dhe pyetja mbetet, çfarë fshihet realisht pas këtij procesi gjyqësor?